Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Durrësit është zhvilluar me debate të shumta që arritën kulmimin me pikën e 4 të arendit të ditës për sistemimin e taksave vendore. Bashkia ka paraqitur para Këshillit Bashkiak për miratim ndryshimin që parashikon një vendim i Këshillit të Ministrave për unifikimin e taksës pasurisë. Vendim ky që përcakton që kjo taksë të paguhet një lloj për metër katror nga çdo banesë në të gjithë qarkun e Durrësit, sipër ndërtesës e ngritur 1950 deri ato të vitit 2018. Këshilltarët e Partisë Demokratike e kundërshtuan fuqimisht këtë taksë, pasi ajo rëndon buxhetin të gjitha familjeve, por veçanërisht atyre zonave rurale, duke akuzuar qeverisën socialiste si mashtruese. Kundër ishin dhe këshilltarët e LSI-së, të cilët propozuan që të uli me 30% taksa pasurisë dhe të rishikohen taksat për ndërtimet para vitit 1995. Me arsytimin se një shtëpi e ndërtuar në vitin 1970, më herët apo më pas, nuk mund të paguajë sa një pallati ndërtuar në vitin 2018. Kritika pati dhe për abuzime me fondet publike, për të cilët u theksua se ka mungesa transparence dhe shpenzime pa kriterë në infrastrukturën rrugore dhe kanalizime të bllokuara. Në qoftë se deri më sot një banor për ndarje një shtëpie në një sit administrative me një shtëpi me sipërfaqe 80 metra katror paguante maksimumi 280 lekë në vit, pas hyrjes në fuqi të kësaj takse do të paguajë 2700 lekë në vit. Për të qenë jo arbitrar, por objektiv, kam mendimin se çmimi referues duhet të hiqet dhe llogaritja e vlerës banesave të bëhet me vetë deklarim nga çdo pronar shtëpie, pasi kjo do të ishte transparente dhe vetë deklarimi do të nxiste pronarët për të paguar taksën e vetë deklaruar. Në kësaj takse për qytetin e Durrësit. Nuk ka modallime midis banesa parë, banesa të vjetra, banesa të reja. Në qytetin e Durrësit konsiderohet të gjitha njëjtë dhe të gjithë do të paguajnë një lloj. Në këtë nga 200 milion penalizohet si çka dhe kolegu para ardhës njësitë administrative, të cilat paguanin nga 2.5 deri në 4.2 lekë për metër katror, sot do të paguajnë 23.6-24 lekë për metër katror. Dhe është ndryshim i ndjeshëm për çdo familje që i ka mundësitë ekonomike të reduktuara. Për mua është e papranueshme që të barazojnë së shasin me qytetin. E papranueshme fare. Sepse ti nuk mund të më thuash mua që repër e male, për një bërë, unë nuk tasat në veprimtari shërbime dhe tregti. Absolutisht do të shëse këtë më të. Sepse unë nuk mund të pranoj kur një performane të qytetit Durrësit të barabart me një dhomë të vogël performane të qytetit ose një butik të qytetit të Durrësit me butikun e Nishmit ose të fshatrave të tjera. Amerikanë për një vjera edhe sigur, që të desin të të paguaj taksë. Para ma thonë një gjë tjera, qytetarët janë tepër sigur, që si qeveria e qëndorë ashtu dhe lokale dhe rafin bogari deri me një u shkoj taksa të gjithë. Dhe unë më ndoj që këtë e pat ka që zjarë për grumëllimin e taksa të spostohet pak e rafin u shkoj taksa. Sepse, me të gjithë që këmë që për mushën pensi, në gjeni bashkirë Durrësit, rritën të shalit, edhe se vjerëllore është e shqipit të taksa. Në anë e qytetarë, në gjesë pak zërë në rëndë. Po të duhet qikojnë me këte, ku shkej këtë taksë? A ka një politik të mirë orientuar për shpenzimin e taksave e qytetarë? Se bashkia është një transformator, që këte kontributën e qytetarë të në shërbim. A i lejnë të shërbime për ndisimit kualitetit tjetës qytetarë? A për e? Po që mërë? Këtë të fundë. Por në gullonë të rëtuar, shumë një rëtë. Për i kibi rrugët për i bretë të gjithë alinë ashe. A po se ishë në mjë të rëgullonë i rrugët dhe jërë mështë të rëtuar. Ose i rrugët pasarë, shumë një rëtë që të se kriteri ka në vojë për mjë mbajtë për të rëtuar. Por ose ishë në mjë më rëparë pasaroni kanalit që mos ka përmjë të shdursit. Pra, për më ndojë, dhe unë e ka në zikërë që një sasë të veçanë, ne t'ja kushtoj orientimit të parave që taksa pagusit dërmi në bugjetin e bashkisë.
Pasedhes në vot rezultoi se 23 qytetar votuan pro dhe 16 kundër, por projekt vendimi për të miratuar kërkonte 26 vota pro, duke bërë që taksa të hidhet në votim në mbledhjen e ardhshme të Këshillit të Bashkiakt të Durrësit. Kryebashkiaku Dako në fund të mbledhjes tha se me mosmiratimin e kësaj takse të re, buxheti të bashkisë mungoi 1.5 milion euro, sepse nga kjo taks furnizoi shumë biznesi, por dhe një target grup familjarësh. Ai ka theksuar se do të diskutojë me anëtarët e Këshillit Bashkiak në mënyrë që të marrë konsensusin për miratim rradhën e ardhshme.